Mais pas zot, luft nuk kish me pas kur. A unë e para luft e dytë bot nërë e kom kry për hëvëq. Rininja në përbetan të jo falë rreth në përëbërë të gjamis, është një gjamë matë mërshme. Gjerdët e tretën e kom blejë televizorin e parë. Edhe në ekran e kom këqyrë botën civilizuese, pe këqyrë krej tjera të shtete, tjera të popuj, dveshën të mothën të armatosën, aeroplanit, trenit, tenku, armja krejt në regull, këqyri arab, këmish atë gata ku i kalon Muhameti në shekullin e 5. Për ati momenti, unë e mo nuk jo musliman. Ja, kjo nuk të konsht ajo që unë e kom menua. A unë e para luftë të dytë botë nërë e kom kryu për hëvëq. Nërë në mëshën 14 vjeqare, unë e më konë nivelin e imamit. S'kom posë venë ku me punu, për e kom posë të kryme. Me menua se njëri në gjallët, apet, e ato, se për shemull, thot në atë butë kemi mund gjallët, kanë mund gjallët të gjithë ata që kanë lindë dhe kanë vdekë. Ato nuk kishë me zonë atë vasiona se jo do një planet. E me besua në të gjona. Ajo është iluzion, aj njeri që i besën se ka mund gjallë prapë, e ka mja maru dikur gjenitin. Aj njeri nuk ka logikë, se men ka dhe ljupa, edhe shtoza po logikë nuk ka. E njeri duhet me pas logikë se s'ta maru gjenitin kërkush, as gjenemin, ato se egzituin. Edhe me pas zët, luft nuk kish me pas kur. Se mja pa dredhu vesh një duer Putinit, a luftën kish me ndërprejn ven. Hitleri ka maru fabrik me likuidu e njerëz, zëti kërkull. Jo luftën shumë gabim i madhë kur të abonë në këqyri katolikët. Shkon dillën një urë në kish, veshën mothën, e ngonë pritën që aty delëshën një hopë pushën. Muslimonët, thëtë, emri zutit është 5 vaktet me i falë, se peksaj dë njoj e kemi medalë. A e një pishman që një shku për mund, që se ka zuqin? Jo pishman për me mujtë e gjboj krejt aty që ka i kom bon. Familja, po... Nuk, unë nuk insistojnë familje, po unë familje në udhdoj se unë respektoj shkencën. Unë e mirëna me shkencën tëllë, televizor temë u këqyri veç raste shkencëre, teknike nuk këqyri tjera gjona. E familjen kur bisedoj me ta, i këshiloj që ata tetin me shkullë për para. Se? Rininja në përbetan të jo falë rreth në përëbërë të gjamis. Për mua është një gjo ma të mërshme.